Të them të drejtën, Mm. për gjithë angazhimin, gjithë të kohë, ndjekja e politikës në Shqipëri ka qenë jo prioritet, po ka qenë një ndër gjërat që, me thënë drejtën, nuk e di pse u frymëzova kaq shumë për ta ndjekur këtë radhë. Nga çfarë dukeshin gjasat edhe me opozitën, situata nuk është se ishte edhe aq e kënaqshme në përfaqësi. Kështu që unë e prisja, me thënë drejtën, një rezultat, po jo kaq të. Kjo është Po kishte disa lloje mendime të ndryshme, domethënë në fillim nga janari le të themi ishin të gjithë bindur që do fitonin, mbase kaq sa fituan, mbase disa thonin më pak, disa thonin më shumë. Kishte scenario të ndryshëm nga çdo lloj cepi, domethënë, po sa më shumë afroi data, aq më shumë rritej shpresa, disi, nuk e di pse, domethënë, po kam ndier nga të gjithë që secili kishte goxha më shumë shpresë, goxha më shumë shpresë, jo sepse do të fitonte një apo tjetri që do të zëvendësonte këta që janë, po thjesht këta që janë për momentin nuk do të fitonin, domethënë ndodhi komplet e kundërta. Po nuk e di, më ka qenë një halucinacion. Euforizmi në çdo palëzgjedhje, dashje pa dashje, e kap popullin, e kap turmën. Sepse në fund të fundit gjithë ata liderët politik për këtë punë janë aty që të inspirojnë dhe të frymëzojnë. Pastaj, çështja është çfarë dhe kë frymëzojnë. Përshëndetje, u them Tejla. Përshëndetje grupi. Më dëgjoni? Po. Unë jam këtu. Po bëhet numërimi. Ka një problem dhe vot për subjektin, vot për personin në një numër tjetër, çaj quajnë të vlefshme, çaj quajnë pa vlefshme. Kodi e ka të pa vlefshme. To thonë quhet për subjektin. Domethënë, jo puna si subjektin, sepse KQZ-ja e ka deklaruar që kur ti ky komisioneri thotë është e vlefshme. Tash i mendo kur e kemi në rregullore, thotë. Imagjinoje kur s'kan sqaruar s'kaq. Po, këto duhet t'i mbajmë, se ne besojmë të lamë. Ja, ku jemi? Kjo është skena tashi. Ata po debatojnë, ai thotë quhet, kjo e thotë, komisioneri thotë quhet për subjektin. Çfarë më thanë tashi? Këto janë që në fillimi kemi thënë që vota për ndryshe subjekti dhe ndryshe kandidati është e pavlefshme. Këto e quajnë vot subjekti. Prit, po numërohet. Po vazhdojmë, jam duke ndjekur numër. Meritoni një duartrokitje shumë të madhe dhe shumë falënderime që po e ndiqni procesin në emër të diaspora për Shqipërinë e lirë aty. Tani pa rregullësit besoj ju i keni parë se më mirë se sa ne. Më tepër dhe kjo është nga që është procesi i ri, edhe ka shumë si me thënë gjëra improvizime. Kjo është gjë si punon një komisioner, një grup nuk punon një grup, domethënë protokollet nuk janë shumë të qarta, domethënë deri në mënyra si hapen e si mbyllen. Domethënë duket që nga që është procesi i ri ka dhe gjëra për tu. Nëse mund të na informosh pak Tela, numëruesit janë të dy forcave kryesore. Po në parim kështu duhet jenë, po nuk e di se si janë, po ata të dy duhet jenë të kryesorëve, po vëzhguesët pastaj janë nga të gjithët, po themi, po në përgjithësi opozit pak shifet, se si duket i kanë rënë ato, i ka rënë morali, por vetëm me 2-3. E la procesin për gjysmë? Jo, nuk është se po vëzhguesët tash i kanë filluar të shfaqen prap më shumë janë të BS-së se sa të këtyre ose të këtyre partive të vogla që i kanë vënë që i bëjnë shumë, domethënë ata e ndjekin, po janë shumë pak vota. Domethënë në të përgjithshme duken kokë më kokë, si është shpreha popullore, pra nuk janë shumë larg njëri tjetrit. Nëse mund të kemi një informacion sa kuti janë numëruar në Tela apo? Një problem e madhe është në 37 ekrane pika që kontrollohen, deri tani është partia e tretë e kutive që po. Si me thënë,
një vend post ka të drejtë ka numëruar, është në numërimin e kutisë së tretë. E kuptoni se sa nga daltësh, domethënë, tu janë 37 postë. Për sa u domethënë, kjo që nga 3 shije darkës dje, natës deri tani. Mendo se dhe sa mund të ketë në një kuti? Dhe sa mund të ketë, sa mund të shkojnë rreth 200-300 vota. 200-300 vota. Dhe janë bërë 3 kuti, 900 vota. Nëse është bërë e treta, akoma tashi po bëhet e treta. Wow. Dhe procesi ka një gjë të tillë, atë ja shpjegoj. 30 minuta, një orë sa hapen zarfet, sepse procedura hapjes së zarfeve të votës diasporës është më e gjatë se atyre që vinë nga kutitë e votimit. Pra, nëse mund të na shpjegosh edhe për gjithë që na ndjek. Hapet një zarf i parë. Domethënë atë janë ndarë sipas qarqeve dhe ndarja këtu është bërë me qarqe sipas me radhë, po themi Tiranë, Durrës, Dibër, Korçë, Vlierë, të gjitha Vlorë, apo shohën Gjirokastër. Hapet një zarf i parë, pasi domethënë janë futur nëpër kutia ndërkohë. Hapen kutia dhe kanë këto zarfet. Zarfet kanë një zarf të dytë brenda, i cili përmban fletën e votimit, okay? Dhe ky proces gjatë mbi një orë. Për një rreth 45 për një kuti, për një kuti. Pastaj rreth 1 orë 40 minuta deri në 1 orë e gjysmë kanë zgjatur numërimet. Pastaj gati dhe një herë kaq, pra të dyja bashkohet, mbyllja e gjithë e po themi dokumentacionit. Prandaj po themi që nga nata e djeshme deri tani janë numëruar për çdo post jo më shumë se 2 kutia dhe po mbyllet e treta. Do me thonë është skandaloz dhe është shumë ngadalë si proces. Është shumë ngadalë dhe të shikosh sasinë e madhe të kutiave që janë këtu, nuk e di se sa do të zgjasë. Tjetër gjë, për aq sa po kontrollojmë ne ka një manë gabimi jo të vogël. Do me thonë në numërim të thjeshtë që bëjmë ne, në 120 që bëra në 3-4 vende, ka një manë gabimi nga 5 deri në 12. Që kur i kërkon këtyre të japin atë dikur e kishin e ta jepnin direkt, tash e zgjasin, e kanë bërë procedurën më të gjatë që ti të marrësh numërimin nga ata, numrin e saktë. Më lejo vetëm të ndërpres pak, më fal shumë. Marrësh gabimi që kalojnë votat nga njëra parti te tjetra? Jo, do me thënë në numërimin ton dalin një diferencë 12, na kanë dalë te para 8-9, te tjetra 12. Që nuk figurojnë në vot, në ato numrat, po themi kryesor, sepse në numra kryesor luajnë kryesisht partitë e mëdha, do me thonë PS dhe koalicioni. Ato janë, dhe ato faktikisht janë përveç kësaj të Elbasanit, që kishte diferencë, në Elbasan kishin kutit 55 për PD-n dhe në 130 ca për person, partitë e vogla pastaj kanë shumë pak. Kanë shumë pak. Për qenë marrë gabimi është e frikshme. Është e frikshme, prandaj po them dhe këtu komisionerët janë të zauruar, këta që numërojnë, i ka ikë deri zëri dhe mendohet që këto sa kanë filluar këtë punë. Do me thonë, nuk e di se si e ka llogaritur KQZ-ja këtë, por kjo e sigur që do hajë ditë të tëra dhe me koeficientin lodhje dhe sidomos nga fundi vjen puna, thonë, do me thënë si tregonin këto, lëshohet fare, mirë po këtu çdo vot duhet numëru, dhe kjo është shqetësimi jonë më i madh, që këtu çdo vot kanë, sepse Ardit Doko thotë që po dëgjojmë që deri në fund të muajit mund të vonohet numërimi i diasporës. Po sa kuti mund të jenë në total Entela, apo nuk keni marrë informacion nga KQZ? Mund të pyes, po t'ju jap një pamje, shive sa i madh është numri. Shifeni, po përpiqem, nuk e dia duken. Shive sa shumë janë. Shive sa shumë kutia janë. Mendo këto, tash të gjithë këto ekrane që shikoni ju, nuk janë më shumë se 37 ekrane. 37 pika. Këto kanë bërë vetëm 2 kutia gjys, po e quajmë, ja 3 për hatërin tuaj. Dhe këta tash duhet bëjnë gjithë këtë morinë e madhe. Do të thënë është si proces, po shkon shumë ose në base do shpejtohet pak, ndrojnë
rregullat, për shembull vjet ne kishim të drejtë, jo vjet, domethënë ne kur e konstatonim siç konstatuam tani, për shembull që numri nuk na figuronte mirë, sepse ne jemi edhe subjekt që nuk kemi interes për asnjë parti, thjesht na duhet të jetë ajo e saktë. Ne jemi pjesë e shoqërisë civile dhe jemi grup interesi për votë diasporës, sigurisht. Dhe vjen puna, njëri nga këta të Elbasanit thoshte ju nuk keni të drejtë ta ktheni. Vjet ne e kemi kthyer, por më kur s'na është përputhur numri, i kemi detyruar të kthehen edhe një herë ta bëjnë numërimin, ata tha jo, me udhëzimet që kemi marrë, tash kjo nuk e di se si është historia, po ata tha ne na kanë dhënë udhëzime dje që jo, vëzhguesit nuk e kthejnë numërimin. Kjo është gjëja që mua më çudit, domethënë sepse ai thoshte ne na kanë thënë kështu, i thash hajde ta provojmë, thash. Mos na vëni në seder, po gjithsesi këtu nuk jemi për të lodhur komisionerët, por këto janë gjërat të cilat ne do t'i bëjmë një nga një në raportet që ne do të paraqesim për këtë proces. Pra nuk jemi këtu për të lodhur, sidomos të pjesën që po hanë pjesën më të rëndë të punës, numërimin. Jemi këtu për të evidentuar të gjitha problemet, një nga një të procesit, sepse gjithsesi në qoftë se këto vazhdojnë, po themi kaos, ka gjëra që shkelen me ashtu, pa diskutim proceset fillojnë edhe vajnë në diskutim, ose të paktën ne duhet jemi të drejtë me votën aq të shtrenjtë që e kishim të gjithë diasporës që ne kemi luftuar prej 5 vjetësh. Shumë faleminderit për mundin edhe për durimin për të të gjithëve, se kjo është vetëm finalja. Kjo është shumë serioze që ditën e parë komisionerët jenë të lodhur, që ditën e parë sepse kanë punuar dhe dje dhe i kanë futur dhe më të lodhurit nga gjithë janë këta të KQZ-s, domethënë këta janë pa ndërprerje, këta dhe zëvendësohen, kurse këta të KQZ-s janë pa ndërprerje. Dhe kjo është shumë, domethënë nuk e di se si lidhet, po them se në vazhdim fillojnë shpejtohen gjërat, po kanë frikë në proces shpejtimi fillojnë bëhen edhe manë që gabimit të rritet, dhe kjo është gjithë ajo që ne kemi frikë dhe prandaj duhet me qenë prezent. Kjo është ajo që kemi merak, si më thënë. Qofse ne sjellim në vëmendje në zgjedhjet e kaluara, zgjedhjet kur për Lulzim Bashën, se ndoshta nuk është edhe personi i duhur për ta përmendur, po diferenca e votave ka qenë 5-6 vota. Me 5 vota, po. Jo, në bashki. Në bashki, po. Po, në bashki, dhe kështu që nuk janë pak. Po. A i marrë gabimit që në kutit e para tjetë i tillë është goxha serioz. Ne jemi në një gjë që bëj re, për shembull vinë të gjithë këto përfaqësuesit e partive, të vogla të ndaja, secili për atë të vetën, pastaj ka një në fund deri në proces verbal që ta ndjekësh atë numrin e saktë deri në proces verbal është një proces i tërë, një kalvar i tërë deri në marrjen e proces verbalit, të cilin me zor e merr. Domethënë nuk ta japin aq kollaj, sepse kanë gjithë hallin e mospërputhjes së materialeve dhe kjo i bën ata më agresiv. Kjo është ideja. Mirë, po gjithë puna aty është te numri. Gjithë numri, pavarësisht se procesi duket i numëruar mirë, por nëse numrat nuk na shkojnë aty si më thënë nuk numërohen saktësisht, ose për shembull kalohen, qoftë këtyre të partive të vogla kalohen hidhen aty ku duhet, impakti duhet jetë. Me këtë shifër të madhe që ka votë, sigurisht votë që gjithsesi ajo ndron goxha, nuk është kështu gjë e vogël. Domethënë duket kështu si tash ka një lëvizje në gjatë ditës qetësi, duhet njerëzit ishin pak të lodhur edhe. Po kjo zgjatja është e frikshme, domethënë nuk e di se sa do zgjasi. Dhe sa më shumë zgjat, aq më shumë ulet kualiteti punës që do ofrohet. Kjo është gjithsej meraku. Normalisht. Sa më shumë të lodhën, aq shumë pak njerëz do kenë, do jenë edhe ju do jeni më të lodhur. Gabimit po. Tjetër do jetë më lodhur edhe më thjesht do të jetë për ata që janë dashakeq dhe duan me qëllim për të manipuluar diçka, do jetë më thjesht çdo gjë, nuk diskutohet atë. Për të kësaj, Entila më duket se na u shkaput. Këtu, po desha të bëja një panoramike të... Më dëgjoni? Po. Nëse
nëse mund të na japësh pak informacion edhe ne këtej që nuk mundemi të jemi aty afër, si shkoi procesi të paktën deri më tani? Atje në Procesi votimeve. I votimeve, po shive sa interesante ishte. Domethënë si quhej këto të sigurisë, po themi kishte një emër të veçantë tash se si quheshin forcat e sigurisë, se cili pati përvojat e veta personale, unë po të jap të mijat në Durrës dhe në Tiranë, forcat e policisë nuk ishin prezente fare, domethënë nuk dukej fare, i thash kaq të qetë jeni, i thash atyre komisionerëve që nuk ndodh asgjë. Po i kemi numrat e telefonit, okay. Domethënë prezenca e këtyre aty ku kam qenë unë kishte dhe s'kishte persona që merrin shënim, po është vënë nga gjithë grupi jon, përgjithsisht prezencë e njerëzve që mbajnë shënim numrat, që është e palejueshme. Domethënë që ka të bëjë me patronazhimin. Patronazhimi është everywhere, me sa duket, dhe unë e dalloj edhe këtu. Patronazhimi është edhe këtu, domethënë shikohet në mënyrë si luftohet deri për një vot, ai skena që ju tregova unë që qelluat në sken, ai thoshte është vot për partinë, sepse ishte për ashtu për subjektin, ndërkohë që na është thënë që po vure tjetër subjektin dhe tjetër persone, nuk ka sens ky. Nuk ka sens kjo. Vetë kryekomisioneri Tilibashi ka shpjeguar këtë si proces. Dhe kur ju drejtuat diasporës. Si procedohet në këtë rast, domethënë çfarë ndodhi me këtë rast, se tani kur ndodhi një problem. Gjithë ideja e tyre ishte, lufta ishte ta bëjmë të pavlefshme apo ta bëjmë vot për subjektin, tash për një vot. Ajo është e pavlefshme. Ajo është automatikisht e pavlefshme, unë nuk e kuptoj. Po komisioneri po luftonte që ajo ishte për subjekt. Domethënë këtu duket patronazh. E kam thënë s'po them patronazhimi, po. Sa domethënë kur vjen puna për ashtu unë nuk po vëj kush është kush, po ka një deri edhe hapte një rregullore që vetëm ai e di që janë hapur një për shembull se një subjekt më thoshte vetëm dje kemi hapur ca letra, domethënë secili ka rregulloren e vet, ka një kështu, ka një amulli. Domethënë si me work in progress, i thebon. Baje sa jo, e thënë shqip, domethënë secili ka dhunur e vet. Po megjithatë, është proceseri, njihen këto në proceseri, po them se ne duhet të relatojmë çdo problem që është krijuar këtu që të mos përsëritet votimet e ardhshme. Domethënë, ja do t'ju tregoj se si bëhet ky procesi këtu i hapjes. Shikoni këtu. Nuk e di. Ja, shikoni, Arini pak. E shikoni këtë? Arini ta shikoni? Është pak e turbo. E turbo, pak sepse celularet e grave janë gjithmonë me kafe. Gjithmonë të vishura me kafe. Ideja është që ato hapin një zarf dhe këto janë fletët, ato që unë do t'i tregoj. Ja, do ta pastroj, I promise guys, do ta bëj të dukshme. Ideja është që ato hapin të zarfin dhe këto fletët që do t'ju tregoj unë tani, ato pastaj shpalosen për si është bërë procesi këtu i diasporës, do t'ju sqaroj për votën e. Më shikoni? Aty po. Është e qartë. Shikojeni tash ti. Ky zarfi pa e hapin gocat dhe po e vën aty. Pastaj ai shpaloset këtu. Dhe këtu do duket në ekran kur të numërohet. Pak a shumë ky është sensi. Pra ato tash ky proces han të paktën, domethënë nxjerrja nga ajo kutia atje deri në sjellja këtu. Edhe sjellja këtu dhe kjo zgjat të paktën një orë. Dhe aty janë vetëm dy persona që punojnë në një tavolinë, apo jo? Sa duket ato duhet të jenë të partive. Dasi unë nuk e kam pyetur, mund të të pyes, por nuk kam hyrë deri aty, po ato pa diskutime partijak, me sa di unë janë të dy partive kryesore, kështu më kanë thënë, paktën. Por dhe ky është proces më i gjatë se sa i numërimit sepse kutit që vijnë nga qendrat e votimit në që votohet në qytet, po nga votuesit shqiptar i kanë ndërkohë fletët brenda. Pra ky është një proces ekstra që zgjat goxha kohë. Prandaj dhe kjo është bërë kështu. Këto duhet të jenë te kutia e tretë, në sa di unë, po. Pra mendo, kjo pika këtu nuk ka numëruar më shumë se 2 kutia dhe kjo është kutia e tretë.
që nga ora 3 dje darke, që ka filluar procesi, se normalisht duhet të filluar para orës 3. Entela, faleminderit për momentin, duhet të shkëputemi pak së bashku që të mund të bisedojmë pak në mënyrë opinioni me Bledarin. Mirupafshim. Faleminderit shumë. Faleminderit. Qofshin mirë gjithë. Mirupafshim. Mirupafshim. Po, Bledar. Përshëndetje. Faleminderit. Përshëndetje, Jola. Uroj të mos ta kesh, si më thënë, kaluar gjithë natën, se kam parë në thënë që përpozat tyre që janë të rënë një pjesë, më thënë, i kanë ndjekur live, të më thënë, për gjatë gjithë kohës, edhe pak në kesh marrë pak edhe fuqi. Po, deri diku e kemi ndjekur, deri diku një si hapur, një si mbyllur Bledi. Që është një proces me shumë interes për gjithë ne. Është por Entela po na shpjegon nderuar dhe i lutur të na japi një update mbi gjendjen momentale, mbi sasinë e votave të numëruara edhe mbi kuotat. Po unë analizova pak shifrat që parë, në më thënë kam përshtypjen që më thënë kutit ose të paktën votat për sa i përket votës diasporës, ajo për cilën një farë mënyrë kemi lobuar kaq shumë, ende nuk është, më thënë nuk është e lexueshme si sjellje apo mënyrë votimi, më thënë pash që diku afërsisht 10.000 vota janë të numëruar në rang Shqipërie nga votat diasporës, ne po flasim për gati 1/20 e votave të mbaritura afërsisht. Në një farë mënyre mbetet për të parë në tërësi, po themi se si kanë votuar ky kontingjent votuesish. Por ndryshe, unë do të theksoj, nuk e di sa është përmendur më parë edhe nga të tjerë të cilët kanë ndërhyrë, besoj që prap nuk është se priten surprizat mëdha për faktin edhe që vetë diaspora në vetvete është një kontingjent amorf dhe dashi pa dashi reflekton edhe shoqërinë shqiptare me preferencat e saj, me pozicionimet e saj. Kështu që në këtë kontekst unë gjykoj personalisht, jo vetëm në emër të lëvizjes, por gjykoj që me realizimin e votës diasporës nuk do të thotë që vetë diaspora kishte alternativë zgjedhje ose përfaqësimi, thjesht kishte ato ofertë politike që pati, edhe përpos kësaj më pas mbeten betejë tjera që kanë të bëjnë me sistemin elektoral ose kodin zgjedhor, që për mua si këto anomali ose defekte që ne po përjetojmë live. Për shembull të dalë një parti, nuk po them e panjohur, po në 4 vite legjislaturë, më thënë, jo aktive në të gjithë si tonë aktivitetin e saj si Partia Social-Demokrate, të dali forcë e parë në qarqe caktuara ose për shembull në komuna të caktuara, apo dhe më thënë të marrë 10.000 vota, duket anomali e madhe e sistemit. Dhe kjo pastaj lidhet me problematika tjera që më thënë shoqëria shqiptare i njeh si thon shoqëri klanore, hapësira për influencim e gjitha me radhë. Kështu që vetë diaspora në këtë kontekst nuk është e ndarë, domethënë pra ne them që është, domethënë reflekton shoqërinë shqiptare, se dashje pa dashje një pjesë e madhe qoftë diaspora e re ose e vjetër i ka lidhjet e ngushta me Shqipërinë, kështu që një prindi për shembull nëse i bëhet një prindi presion në Shqipëri me vendin e punës, me efekte tjera, këto patjetër domethënë ndikojnë pak edhe në mënyrën se si diaspora voton. Më ringjall pak ato, nuk e di nëse ka qenë te doktor Gjilbëra, historia e atij që dikur emigron në Amerikë dhe më pas rikthehet, dhe pavarësisht se kishte emigruar në Amerikë, rikthehet dhe do thënë bën hakmarrje. Kështu që në këtë kontekst domethënë dashje pa dashje janë fenomene që fatkeqësisht ende nuk shmangen. Bledi, Entela po na shpjegonte pak procesin, duke qenë që ajo është prezente aty në numërim dhe po thoshte që është proces tejet i ngadalë. Në një tavolinë ishin numëruar nga mesi i natës djeshme deri tani 2 kuti. Dhe unë mendoj që ne nuk mund dalim në përfundime tamam se si ka votuar diaspora ende, duke qenë që ky është proces që sapo ka filluar, por më bëri shumë përshtypje gjithë shpjegimi i Entelës që komisionerët ishin jo shumë të informuar, kur ndërkohë ajo po tregonte një flek
ku ishte votuar një kandidat që nuk ishte në subjektin politik përkatës dhe komisioneri për aty thoshte që kjo vot do shkoj për subjektin. Kur kryekomisioneri Celibashi ka përmendur edhe ka udhëzuar gjithë diasporën që nëse ka një flet votimi të tillë ajo duhet të pavlefshme. Më thënë është një procesi nisur që në që në fillim gabim. Se vërtet është një proces i ri që diaspora ka votuar, jam më fal, vetëm këtë, por numërimi nuk është proces i ri për KQZ-n, prandaj më bën shumë përshtypje. Tjetër. Ka dy elemente. Elementi po nis nga kjo e fundit që përmende, në dijenin time për shembull, nëse ka 3 opsione, të paktën nëse kanë ekzistuar 3 opsione të zgjedhjes, të cilat për dijenit, më thënë edhe për opinionin publik kanë qenë për shembull edhe të listuara në atë si flet palosje informacioni brenda zarfit, ti mund të votosh për subjektin dhe për kandidatin, mund të votosh për kandidatin automatikisht llogaritet dhe subjekti, nëse për shembull zgjedh dikë për shembull ku ta diu nga koalicioni Shqipëria bëhet, po për shembull nuk vendos vetëm subjektin. Po, atëherë prapë domethënë vota i shkon edhe kandidatit dhe subjektit. Nëse zgjedh vetëm subjektin dhe jo kandidatin, atëherë nuk i shkon asnjë kandidati, por thjesht subjektit. Kupton? Nëse zgjedh për shembull një subjekt tjetër dhe kandidat tjetër, kjo është e pavlefshme. Nuk llogaritet. Po, kjo nuk llogaritet. Edhe kjo besoj që normalisht se ti duhet të jetë i qartë për çdo jo vetëm komisioner, por për çdo numërues atje partijak. Dhe kjo është ajo, po themi, elementi pozitiv që një farë mënyre mund të kapet edhe nga vëzhguesi qoftë tanë, qoftë elemente të tjerë. Do të thënë ka elemente patjetër pafund të cilat një farë mënyre edhe numëruesit aty ndoshta me dashje apo pa dashje do duan për shembull t'ia delegojnë një vot, një subjekti apo një forcë tjetër politike, kështu që në këtë kontekst prandaj edhe jo vetëm po themi numërimi, po edhe survejimi me anë të kamerave është shkërkuar, domethënë që në gjenes për nesh. Kurse elementi tjetër e lidh pak ndoshta edhe me procesin numërimit të votave në qarqet brenda vendit. Në momentin që besoj këto vota do të numërohen ose ky proces do të përfundojë, ndoshta pastaj fokusin kryesor do ta gëzojnë votat e diasporës. Sepse aty është dhe më pak ndoshta influenca më e vogël për sa i përket, si më thon, ndërhyrjeve nga jashtë, sepse një farë mënyre ato tashmë kanë pritur aty, kurse te votat që vijnë nga qarqet ndryshme ne dim shumë skenare, kështu që në këto kontekst besoj që gjithë ai kapitali social i partive është aktualisht besoj fokusuar te këto qendra të votave brenda vendit. Si thash, shumë personalisht ju më njihni, unë kam qenë gjithmonë i pozicionit që besoj këto zgjedhje në vetvete patjetër që janë risi për shkak votës diasporës, por që do të krijonin ose shkaktonin një lloj zhgënjimi të madh për faktin që në eksperiencat jo vetëm brenda Shqipërisë, por në shumë vende tregojnë që në momentin që alternativat nuk janë bindse, atëherë njerëzit në përgjithësi shkojnë ose me alternativën që një farë mënyre është më e rehatshme për to për situatën aktuale. Dhe si thash, pastaj në Shqipëri ka elemente të tjera të cilat janë jashtë po themi orbitës së eksperiencave ndërkombëtare, siç janë elementet e klanore ose ndikimi i sistemit patronazhist. Por që shohim mbetet për të parë edhe se si do të votojë diaspora dhe më pas hapat e mëtejshëm. Pyetje do të bëj ta pyetje tani të dyve që t'i japim pak më shumë energji bisedës. Bledi i pari, mendon se ka akoma shpresë bledar? Mund të ndryshojmë diçka me votën e diasporës? Ndryshojmë në kontekstin e po themi e përmbysjes së rezultatit apo në kontekstin e numrit mandateve? Po besoj që kjo shikohet pak edhe në po themi në shifra jo relative absolute, për shembull ka qarqe ku për shembull vota e diasporës ka shkuar jo në mënyrë të drejt për drejt për dy forcat kryesore opozitare dhe qeverisje, po edhe për partitë e vogla, dhe besoj në momentin që kjo mund të, si më thon, amplifikohet edhe në qarqe të tjera, ndoshta të paktën ato partitë vogla që kanë shanse për shembull në rang kombëtar të kalojnë pragun e 5%, ndoshta kjo mund të përkthehet ndoshta me një mandat më shumë.
Por që si thash është pak e vështirë, unë gjykoj që Partia në Pushtet qoftë edhe falë sistemit patronazhist ka evidentuar në mënyrë shumë eksakte se ku për shumë ose si është shtrirë diaspora edhe nëpërmjet si thash sistemit patronazhist brenda bashkive, si është shpërndar ky kontingjent dhe se normalisht dhe se si ky kontingjent nëpërmjet sistemit patronazhist sillet nga ana politike ose voton. Në këtë kontekst ata gjithmonë e kanë bërë atë që quhet po themi targeted campaign, do të thënë kampanjë ose fushatë targetuar me persona të caktuar për persona të caktuar në mënyrë që qoftë disa numra të vegjël të ndikojnë ndoshta për 1 apo 2 mandate që bëjnë dallimin ato zonat përkatëse, përmend këtu Diprën për shembull, përmend disa ndoshta edhe Kuksi ose si më thon zona të tjera ku njihet për shembull e zem, nuk po them swing states në Amerikë, po për shembull si thash, ndoshta njihet për shembull e zem që ka votues tradicional dhe këto kanë arritur për shembull me anë sistemit të tyre edhe ta arrin këtë kontingjent votuesish. Në dallim për shembull nga besoj opozita, nuk po flas për partitë e vogla se nuk i kanë kapacitetet që normalisht e kanë kapur shumë me vonesë trenin e influencimit apo ndikimit ose përcjelljes së mesazhit tyre tek diaspora. Kështu që shpresoj patjetër që është risi dhe besoj që do duhet më tej pastaj në zgjedhjet e ardhshme që të motivohet edhe më shumë diaspora, se prapë ne po flasim për një kontingjent për 1.3 milion votuesish, nga ku cilët vetëm afërsisht 200.000 kanë sjell votën e tyre drejt vendinjes, domethënë gati një shtata e kontingjentit me të drejtë vote ka marrë pjesë në këto votime, që prapë është një rezultat shumë pozitiv, por që besoj që ka hapësira për më tej, për përmirësim. Faleminderit. Jola, si e shikon, le të themi të paktën me shifrat që kemi deri tani, këtë dështim të Partisë Demokratike? Tani të fokusohemi te diaspora apo në total? Në fillim në total, pastaj mund të specifikohemi tek diaspora. Okej, unë do doja që ta filloja nga diaspora për vetë faktin që duke qenë që kemi ndjekur procesin edhe si palë, si grup interesi. Partia Demokratike ju qas shumë vonë diasporës. Mbasi u bë procesi gati, mbasi doli u kopsiti gjithë procesi, atëherë Partia Demokratike përcaktoi zonjën Topalli si drejtuese politike. Deri në atë kohë, të paktën nuk kishim parë prezencën e Partisë Demokratike në diasporë, gjë që do të thotë që Partia Demokratike të paktën në këndvështrimin tim nuk e ka pasur në interesin e vet, edhe mund të jetë dukur një proces jo aq shumë vendimarrës në totalin e votave. Mirë po, pse nisa nga diaspora? Nëse një parti që ka qenë në opozit prej 12 vitesh nuk konsideron asnjë risi, asnjë ndryshim, atëherë si mund të qaset te rotacioni? Në këto zgjedhje, diaspora ishte risia e këtyre zgjedhjeve. Nëse ne shikojmë edhe kandidatët në listat e Partisë Demokratike, nuk ka ndonjë risi. Përveç se disa të rinjve që kanë qenë te grupi i Brenginit, që mund të jetë dukur 1 apo 2 që kanë spikatur, të tjerët janë po qarkullimi atyre figurave. Dhe shqiptarët që qoftë ata në vend, që patjetër që i kanë njohur shumë mirë edhe në procese drejtuese, apo qoftë edhe ata në diasporë i kanë parë këta individ apo këta kandidatë se sa loyal mund të kenë qenë apo kush janë në fundit. Qofshin të nderuar, patjetër që kanë pas një kontribut, figurat caktuara në Partinë Demokratike kanë patur një kontribut, por uji rrjedh. Kështu që duhet edhe të qarkullojnë elitat, jo më kot studiohen elitat. Dhe unë mund të them ka munguar frymëzimi. Patjetër ka një lodhje shumë të madhe të elektoratit në këto 12 vite. Por është edhe pjesa e alternativës. Shqiptarët, jo vetëm shqiptarët, por çdo elektorat pret që të ketë kandidat me integritet dhe që vërtet ja ndjejnë hallin.
i afrohen elektoratit, jo vetëm të flasin nga tribuna kur duhet, dhe pastaj mos duken më të elektorati, dhe Partia Demokratike e ka ndjekur këtë. Më vjen keq ta them, por nga çfarë unë kam parë, Partia Socialiste është më këmbgulse dhe i shkon elektoratit të vet, qoftë edhe për ato hallet e përditshme, sepse jetën nuk do t'ja ndryshoj Partia Popullit. Si puna jonë që ne kemi marrë fatet e jetës tonë në krah dhe kemi ikur në emigrim. Po ashtu edhe ata njerëz atje mund të jenë vërtet të lidhur me pozicione të ndryshme, por prap ato gjërat e përditshme janë ato që indikojnë. Dhe Partia Socialiste me sa duket i është qasur, i është afruar elektoratit. Nuk po flas për pjesën tjetër sepse të blerjes së votave, këtë unë nuk kam informacione personale, por Partia Demokratike nuk e ka bërë dhe në kohën kur ka qenë në pushtet. Dhe kjo është një nga problemet kryesore që e ka dëmtuar elektoratin e PD-s dhe besimin ndaj asaj force politike. Kuptoj. Bledar, e quan dështim numrat e vegjël që kanë siguruar partitë e vogla apo është diçka e pritshme? Jo, edhe pse? As pak dështim, domethënë në as pak, shiko, unë i përgëzoj për guximin edhe as pak nuk e quaj dështim, por në vetvete të hysh apo të qash sistemin. Të dhënë pak më shumë kontekst. Unë e nisa në atë lloj mënyre, domethënë sepse disa nga krerët e disa prej partive të vogla, domethënë trumpetuan një sasi mandatesh me 2 shifra. Nëse, domethënë patjetër, po nëse e kuptoj tash domethënë pyetjen, nëse nisemi nga premisa e mandateve, patjetër që domethënë gjithmonë retorika ose ligjërimi i tyre më është quajtur bombastik në vetvete dhe pak larg realitetit politik ose larg edhe kalkulime politike të mirëfillta që ndodhin në Shqipëri, edhe ndoshta kjo pak edhe nga mosnjohja e sistemit ose kodit zgjedhor. Ne jo vetëm për t'i dhënë, po themi, vlerë angazhimit tonë, por duke qenë se të paktën edhe për shkak të votës diasporës kemi qenë goxha të inkuadruar për sa i përket kornizës ligjore, kodit zgjedhor, në konsultimet e përditshme, po themi, ose të rregullta dhe me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve apo dhe Komisionin Rregullator, jemi habitur gjithmonë nga ajo siguria e patundur e palokundur e partive të vogla, por kryesisht për shembull dhe individëve nga, po themi, Partia Shqipëria Bëhet për sa i përket jo vetëm votës diasporës, po dhe sigurisë së tyre në lidhje me çarjes së sistemit apo ndryshimit, po themi, të balancave, mos flasim pastaj për shifra bombastike të mandateve. Kështu që në këto kontekst, po, besoj që kjo lloj retorike, ky lloj artikulimi më duket jo vetëm si thash naiv, por dhe infantil dhe një lloj mungese serioziteti ndaj votuesit dhe besoj një pjesë e madhe që i njohin këto, po themi, procese, normalisht që nuk do t'i merrnin seriozisht. Nga ana tjetër, siç thash në vetvete, prapë i përgëzoj për faktin që kanë guxuar, kanë investuar kohë të rinjtë të reja një farë mënyre dhe kanë besuar në atë idenë e tyre pavarësisht për shumë vlerave që përcjellin individ apo dhe si entitete partijake. Kështu që në këto kontekst gjykoj që puna e mirë vjen në mënyrë afatgjatë dhe besoj që prapë nëse arrin, po themi, të fitojnë 1 apo 2 mandate, për mua do të ishte të paktën për këto partitë vogla politike. Theksoj këtu që besoj që 2 nga këto Partia Mundësia dhe Partia Shqipëria Bëhet, cila është pjesë e koalicionit bashkë me Nismë Thure, janë parti të reja, domethënë nuk është se kanë dalë pavarësisht se individët e tyre ose drejtuesit kanë vite në jetën publike politike, prapë si parti janë parti të reja dhe në momentin që këto sigurojnë ndoshta 1 apo 2 mandate, besoj që do të ishte për to goxha arritje dhe gjykoj që këto mund të ndërtojnë mbi këtë eksperiencë. Si thash, terreni politik shqiptar është goxha i vrasht, goxha i vështirë, ne vetë, po themi, dhe si grupi interesi, po dhe si individ të angazhuar brenda dhe jashtë Shqipërisë në ekosistemin politik, kemi pasur konsultime të vazhdueshme dhe gjithmonë ky është feedbacku që na vjen, po themi, ose na vinte edhe nga ata që mund quhen mendimburës në Shqipëri, që është një terren që nuk ka të bëjë vetëm me ofertën që ti sjell, por ka të bëjë dhe me këmbguljen, po themi, e këtyre forcave të reja që hyjnë ose guxojnë të hyjnë në arenën politike për të
pasur kontaktin me popullin dhe për të edukuar një farë mënyrë në thonjza dhe popullin për ato për cilën ato qëndrojnë. E përmend popullin sepse po të shikohet, Partia në pushtet ose Partia Socialiste ka punuar goxha në terren me njerëzit, në dallim po themi nga edhe partitë e vogla, të cilët gjykoj që betejën e tyre kryesore e kanë zhvilluar konsideroj pjesë më të madhe në rrjetet sociale. Bledar, lutem, mund të më specifikosh pak se çfarë nën kupton kur thua ka punuar në terren me njerëzit? Një pjesë e madhe për shembull e popullsisë në Shqipëri, pavarësisht se mund të ketë akses në rrjetet sociale, nuk e ndërton, si më thon, votën e tij ose mënyrën se si sillet politikisht nëpërmjet rrjeteve sociale, nuk e ndërton pozicionin e tij nëpërmjet rrjeteve sociale, e ndërton nëpërmjet asaj që përmendi pak Mariola, sa afër i qëndron ti elektoratit, sa ti për shembull si person i zgjedhur apo i pazgjedhur i zgjidh një hadh, një problem. Nga ana tjetër, siç thash, edhe elementet, kur themi populli, elementet fisnore, elementet krajinore, elementet lokale, të gjitha këto janë elementet të cilat në një farë mënyre zhvillohen vetëm nëpërmjet një fushate në terren. Nuk mundet për shembull dhe këtu kemi pas për shembull individ shumë të arrirë, shumë të realizuar edhe në artikulim, edhe akademik, për shembull brenda lëvizjes bashk, bjem apo nuk bjem dakord me qasjen e dyre ideologjike, por që nuk besoj që kjo lëvizje nuk ka ngjitur sepse një farë mënyre nuk është se ka aktivitet ose të paktën në atë perceptimin tim aktivitet në terren për njerëzit. Një pjesë e madhe ndoshta njerëzve nuk e njeh se kush janë përtej Tiranës. Kështu që në këtë kontekst prandaj them për shembull anomalia më e madhe është Partia Socialdemokrate e Tom Doshit, domethënë neve themi kush është kjo parti nuk ekziston ose nuk vihet re në 4 vite, si thon legjislaturë nuk vihet re dhe më pas prap del forcë e parë në një komunë caktuar apo forcë e tretë në rang kombëtar. Kjo tregon domethënë që ai person ose ky entitet punon goxha me dashje pa dashje, me presion, me blerje në terren me njerëzit, të kjo për kodin elektoral aktual është tregon prapë është një si thon tregues angazhimi, nëse është sukses apo jo siç thash, nuk mund ta konsideroj ti sepse aty lidhen pastaj edhe elemente të tjera të nën tokës apo elemente që ndoshta mund të konsiderojmë edhe si jashtëligjshme, por që siç thash, partitë e reja, jo, po prapë sidoqoftë partitë e reja, unë nuk po them që, si më thënë, të përdorin këto elemente, por partitë e reja do duhet për shembull prapë që të krijojnë një lloj fryme dhe një lloj prezence në terren tek njerëzit, pa dallim po themi shtrije gjeografike. Besoj që një pjesë e madhe e partive të reja aktivitetin kryesor e kanë zhvilluar në qytetet më të mëdha të vendit ose në kryeqytet. Dhe prandaj dhe pjesa më e madhe e votave ose dhe shanset për të marrë mandatet e këtyre partive janë kryesisht në Tiranë ose në qashjet e mëdha, siç thash, dhe në qashjet e vogla. Notoj. Jola, çfarë mendimi ke ose le të themi sa e kënaqur je me punën tënde për rreth diaspora për Shqipërinë e Lirë për mundësimin e votës të gjithë emigrantëve në çdo shtet të mundshëm? Kënaqësia është e jashtëzakonshme për vetë faktin që u realizua një proces për herë të parë. Dhe shqiptarëve ju është dhënë një drejt kushtetuese për të votuar, sido që ta mendojnë ata, por patjetër do përmend këtu edhe pak atë që përmendi Bledi, edukimin, që ka nevojë për edukim. Por patjetër që procesi ndjekur hap pas hapi dhe me këmbgulje nga diaspora për Shqipërinë e Lirë dhe ku bashkuan që të gjithë, kjo ishte sukses në vetvete. Kur diaspora e bëri çështje kryesore të ditës, çështje të ditës, unë nuk mund të them më shumë. Jam jashtëzakonisht e kënaqur, sido që të jetë, ky është vetëm fillimi i procesit. Më tej kërkon edukim, kërkon që kushdo nga ne që jeton në diasporë ta ketë si mision për të orientuar deri diku gjithë bashkëkombësit tanë se me çfarë sistemi politik jemi duke u përballur, se çfarë kërkojmë ne për Shqipërinë, që patjetër ne si organizatë jo fitimprurse, vërtet jemi organizatë politike, por ne duam më të mirën për Shqipërinë, ne për ky qëllimi dhe misioni që pse jemi bashkuar kësaj kauze. Unë mendoj që ky është fillimi dhe them që diaspora do vi vërtet me risi, por në momentin kur të edukohet. Faleminderit. Bledar,
çfarë mund të themi njerëzve që janë të zhgënjur momentalisht, domethënë me rezultatin dhe me vetdije, pa vetdije, me dashje, pa dashje, bëjnë me faj edhe diasporën. Si ata që ishin skeptik në fillim që do na rriten më shumë votat për perandorin, e tani nga pas jam I bindur që do ketë shumë që thonë ja, e donit votën, ta gëzoni. Si I drejtohemi këto? Së pari, më thënë, ne po marrim parasysh ose po heqim nga ekuacioni votat e diasporës, më thënë duket qartë dhe dukshëm në më thënë rezultati pa votat e diasporës, se si po themi ka votuar shoqëria shqiptare. Kështu që në këto kontekst besoj që votat e diasporës do kenë një lloj ndryshimi në vetvete si thash, edhe për faktin që nuk votojnë vetëm 2 partitë kryesore, por edhe partitë e vogla, ose të paktën ka një sjellje ndryshe. Pavarësisht kësaj, si thash, shoqëria shqiptare reflekton ose diaspora reflekton, si më thon, shoqërinë shqiptare me preferencat e saj, me pozicionimet e saj, me ndikimet e saj, është pashmangshmërisht, domethënë e lidhur në një farë mënyrë edhe me zhvillimet atje, dhe kur them zhvillimet, jo vetëm zhvillimet politike, po edhe zhvillimet që politika ka ose ndikon në qoftë në familje, qoftë në rrethin e ngushtë. Edhe duke nisur domethënë problemet që mund të kapin çdo lloj familje, ke prona, ke leja ndërtimit, ke taksat, ke të gjitha elementet, kupton, që shoqërojnë, si më thon, individin në Shqipëri dhe më pas jashtë Shqipërisë. Por pavarësisht kësaj, duhet kemi parasysh që çdo gjë në këtë botë ka një cikël, ka një fillim, ka dhe një mbarim. Unë nuk hy në ato persona që janë fatalist. Asnjëherë domethënë nuk mendoj që si më thon, edhe ardha në pushtet ose vazhdimi në pushtetin e Partisë Socialiste është, domethënë, është diçka e përgjithmonë. Kështu që siç pati larg qofti domethënë fillimin dhe mbarimin dhe më pas nuk foli askush për të. Besoj që edhe ky pushtet, të cilin unë personalisht e quaj autokratik, ka fillimin dhe fundin e tij. Njerëzit do duhet të mposhtin frikën, qoftë shqiptarët brenda Shqipërisë, qoftë ata jashtë Shqipërisë, dhe patjetër që secili do duhet, kjo është hire për gjithë shqiptarët, qoftë ata brenda apo jashtë Shqipërisë, që do duhet që dhe kauzat e tyre, qoftë dhe pozicionet e tyre të tejkalojnë përpost rrjeteve sociale, për të secilit të marrë hapin e vogël në mënyrë që të angazhohet për çështje të caktuara. Ne për shembull zgjodhëm kauzën e votës diasporës për t'i mundsuar këtij kontingjenti në rritje gjithmonë që largohet nga Shqipëria për të qenë prapë pjesë e zhvillimeve politike atje, me shpresën patjetër që të kontribuojnë edhe për kauza të tjera, por që gjithmonë dhe me shpresën për të ndryshuar diçka. Do duhet që, si thash, ajo që unë shikoj problematike është mënyra, si më thënë, frika ose intimidimi I njerëzve, kështu që njerëzit duhet të mposhtin frikën, të jenë guximtar dhe as pak të më thënë të dekurajuar nga zhvillimet politike në Shqipëri. Unë kam, duke qenë se kam 5 vite që merrem me këtë, kam edhe dy eksperienca, zgjedhjet lokale të 2023-shit, dhe zgjedhjet parlamentare 2021. Zgjedhjet parlamentare 2021 erdhën pas një periudhe mbyllje, po themi, të Shqipërisë përgjatë pandemisë, ku edhe shumë të drejta bazike u ndrydhën, u mbyll, po themi, ose nuk u lejoheshin tubime politike, domethënë të drejta bazike që, si më thënë, sanksionohen në kushtetut. Kështu që në këto kontekst partia në pushtet tentonte me çdo lloj mënyre të ndryrte fjalën e lirë. Dhe normalisht njerëzit pastaj ndodhi ajo që ndodhi me teatrin, dhe njerëzit prisnin, okay, pritshmëri të mëdha, besoj që kjo është hera e fundit, nëse Partia Socialiste vazhdon e merr pushtetin, më thënë, u shndrua mbretëri. Asgjë nuk ndodhi, thjesht shumë shqiptarë u larguan, domethënë, për mungesë shpresësh nga Shqipëria. Njerëzit që janë aty, domethënë, që kanë pushtetin, domethënë, e forcuan pushtetin e tyre. Rreziku I këtyre zgjedhjeve është që nëse Partia Socialiste në një farë mënyrë merr shumicë absolute ose mbi 80 mandate, atëherë patjetër që ekziston një lloj rreziku I minimit shtetit të drejtës dhe një tjetërsimi, domethënë, edhe të aty elementeve që hyjnë, që quhen elemente kushtetuese. Por që prapë gjykoj që Shqipëria nuk mund të konsiderohet ose shikohet e pandar për faktin që e para ka dhe në nivel geopolitik, të paktën për Ballkanin Perëndimor luan rol të rëndësishëm, dhe kështu që zhvillimet brenda Shqipërisë nuk varen drejt për drejt edhe vetëm nga dëshira, po themi, e kryeministit apo dhe partisë në pushtet.
për popullin e thjesht, për shqiptarët, thjesht angazhim, mos të jenë dekurajuar, domethënë dhe shikojnë përpara. Çdo fillim ka një mbarim. Njerëzit duhet të angazhohen politikisht në bazë bindjeve të tyre, të ngrinë zërin. Domethënë kjo është për mua alternativa. Dhe për ne si diasporë, domethënë secili duhet mbledhi përveç i bankët, edhe të shikojë se si mund të bëjë diçka të mirë për Shqipërinë. Nëse mund të shtoj diçka. Po, nëse mund të shtoj diçka në vijim të kësaj që tha Bledi. Ne kemi parasysh figurat e rilindjes kombëtare. Të gjithë u bashkuan sepse Shqipëria atëherë ka qenë në një rrezik ekzistencial. Dhe kanë qenë intelektual, ka qenë një lëvizje shumë, mund të them, ka qenë historike për Shqipërinë, ka qenë një lëvizje gjithëpërfshirëse, duke filluar që nga borgjezia, klerikët, zërat, intelektualët, fshatarët, të gjithë u bën bashkë dhe i dhan vlera gjithë lëvizjes edhe Shqipërisë. Përcaktuan disa parime që unë mendoj këtu duhet të fokusohen mirë shqiptarët, se më duket ndonjëherë sikur i kanë haruar parimet. Më duket sikur ne që jemi jashtë, pavarësisht kohës, bëhemi dhe dukemi pak më shumë idealist dhe ata që kanë ngelur në Shqipëri janë bërë pak pragmatist. Kush më jep më shumë është më i miri, mirë po, nëse nuk e parime të drejta, pragmatizëm, është më shumë oportunizëm se sa pragmatizëm. Ka raste, oportunizëm ka raste që bëhen edhe pragmatist. Gjithsesi, unë do thosha që të shohim përtej interesave afatshkurtra personale. Në qoftë ka një interes më të madh, atëherë është interesi i kombit, është interesi i adheut. Unë kështu do ta klasifikoja. Patjetër Jola, po pavarësisht se mund të ngëlloj pak si i majt për disa minuta në vijim, nuk mendoj se është thjesht çështje intelektualesh apo një brumi të caktuar apo rilindas e tjerë. Njerëzit e shtresës mesmet të ulët dhe shtresës së ulët nuk e kanë luksin të mos merren me politikë. Dhe unë këtë nuk arrit ta kuptoj pse nuk e kanë kuptuar akoma. Dikush që ka arritur diçka, që është deri diku i pavarur nga një politik apo nga një qeveri, e ka luksin të mos e vras mendjen se çfarë ndodh për ditë, e ka luksin të mos e shikojë se çfarë firmoset në një VKM, po dikush që ecën nga muaj në muaj, pret rrogën tjetër, nuk e ka luksin të jetë indiferent se çfarë bëhet, pavarësisht se e kundërta trumpetohet gjatë gjithë kohës. Kjo stres normalisht do të përdoret, apatizmi gjithmonë do shkohet. Në çdo lloj regjimi apo edhe në demokraci, apatizmi gjithmonë do shkohet më shumë nga të gjithë. Në qoftë se nuk e bën ata për veten e tyre, dikush tjetër do ta bëjë për ta. Blom, po ne si shqiptar, më fal Bledi, vetëm këtë edhe e lash. Ne si shqiptar mbahemi që biles një kolegu jon thotë që kemi PhD në politik, kështu që shqiptarët kanë interes, por janë si spektator, dhe nuk vinë si ata individ që të bëjnë ndryshime në këtë sistem politike dhe të afrojnë zgjidhje. Kjo është çfarë po ju themi. Në momentin që ne bëhemi bashkë të ofrojmë një zgjidhje, atëherë është misioni jon kryhet. Po jo si spektator apo një politik thjesht Facebooku. E kuptoj. Bedar? Jo, shiko, gjërat lidhen pak edhe nga ana historike, domethënë kemi të bëjmë me një shoqëri shqiptare e cila në një farë mënyrë nuk njihet për angazhimin fije qytetar, domethënë kur them qytetar, angazhimi vullnetar, po themi për kauza të ndryshme, qoftë në organizata, në parti politike, për shembull në ti dhe unë jetoj në Gjermani, afërsisht këtu më thënë, diku gjysma e popullsisë është, po themi, angazhohet në mënyrë vullnetare ose është antar një shoqate. Më thënë, kur unë kam shkruar për shembull një studim lidhje me, po themi, grupet e interesit në Shqipëri, rolin e tyre në vendimmarrje, më thënë, më duket se, duke ditë, më thënë,
një në 10 persona, nuk e di se më thënë që mos të abuzoj ose aludoj, më thënë shifra, po themi njerëzve të cilët janë antarë në një shoqat ose kontribuojnë në mënyrë vullnetare diku është shumë e ulët, më thënë në zonat urbane, nuk po them në zonat rurale. Kështu që edhe kjo lidhet pak edhe me atë elementin historik, për shembull, më parë angazhimi ose si më thënë angazhimi ka qenë thonjza vullnetar për shkak të sindikatave, partisë politike, partisë po themi të punës, ose si më thënë detyrimi, po themi në thonjza me termin vullnetar për të kontribuar në emër të partisë, që në këto kontekste gjithë kjo kulturë, po themi detyrimi, është nduar më pas në atë që ti përmende nga detyrimi në çështjen e pragmatizmit ose oportunizmit. Dikush të thotë ty pyetjen e parë çfarë përfiton ti nga kjo gjë, në momentin që ti angazhohesh me diçka, nuk lidhet për shembull, nuk është pyetja për shembull çfarë vlere ose jo vetëm çfarë përfiton ti nga vlerat, por çfarë vlere përfiton ti ose çfarë eksperiencë ose çfarë arrite në këtë, po themi në shërbim të shoqërisë ose si mund të shërbejë ndaj shoqërisë. Kështu që në këtë kontekst besoj prandaj unë lidha që në fillim të ndërhyrjes time si detyrë, po themi, të partive qofshin ato të vogla apo të mëdha, domethënë opozitare, që do duhet punojnë shumë në terren me frymën. Ne në shkëmbimet që kemi pasur, për shembull, dhe ne mund të mësojmë shumë, po themi, nga Kosova. Atje është punuar goxha shumë edhe pas luftës me popullin vetvete. Ti mësohet popullit për shembull se çfarë nënkupton korrupsion. A paraqet për shembull një dhuratë që i jep ti një dikujt tjetër, një titullari publik për shembull, a paraqet kjo në vetvete një korrupsion? Nëse del për shembull zëm një individ i caktuar publik dhe thotë që neve duhet ta ngrejmë tavanin e korrupsionit për dhurata mbi 500 euro, se 900 euro janë, nën 500 euro është shumë, domethënë shumë simbolike, ndërkohë që këtu në po themi në kompanitë ndërkombëtare, un kam punuar në kompani ndërkombëtare me kapital, domethënë ose xhiro vjetore mbi 50 miliardë euro në vit, domethënë të konsideroj si më thënë abuzim me pozicionin, nëse një antar bordi merr dhuratë mbi 30 euro, ti unë do ta regjistroj për shembull për antarin e bordit atë dhuratë në një regjistër të caktuar publik, domethënë që ajo të ishte compliant, të ishte domethënë në rregull me ato detyrimet ligjore që parashikon ligji. Kështu që në këtë kontekst, nëse këto të rregulla po themi vlejnë për individ në organizata si kompanitë, atëherë normalisht që këto si më thënë rregullat do të vlejnë dhe për individët publik, por po themi në politik, por që prap perceptimi i popullit ndoshta kjo është diçka normale, prandaj them që ne kemi të bëjmë shumë dhe rruga është e gjatë. Do duhet për shembull njerëzit të edukojnë popullin, dhe kur them edukojnë, jo thjesht të ulemi tash të i tregojmë popullit dhe dinë se ç'është korrupsioni, po në vetvete të edukojnë brezat për pasojat e korrupsionit, për pasojat po themi të kapjes shtetit dhe më pas dhe pasojat afatgjate që kapja shtetit nga korrupsioni, nga si më thon nën toka, dhe ndikimi i tyre në politik, pastaj sjell në jetët e tyre në vijim. Kjo lidhet me emigrimin, me të kurrin e popullsisë, agimin, kapjen e pushteteve, si thon koncentrimin ose përqendrimin e pushteteve në duar caktuar, qoftë ai ekonomik apo politik, kështu që pasojat janë të frikshme dhe në terma afatgjatë. Dhe këtu besoj që është fryma më e madhe, nuk është thjesht si shteti domethënë thjesht në terma politik, ti mësojmë njerëzve domethënë shiko se vjen dikush i arrir dhe po i mësojmë neve temat politik ose gjeopolitik ose domethënë dy elemente gjykojnë që janë problematike për momentin ose që nuk i japin frymarrje sistemit politik të Shqipërisë. Kodi zgjedhor që e të kurrë domethënë ofertën politike, ofertën dhe kërkesën, dhe patjetër ndikimi qoftë me anë të sistemit patronazhist ose ndikimi me anë të parave të krimit dhe parave të korrupsionit në sistemin politik në Shqipëri. Kuptoj. Pyetje e përbashkët për ta përfunduar të gjithën. Për gjithë ata që janë të dëshpëruar, ka akoma shpresë për Shqipërinë? Unë mendoj që çdo kohë ka nevojë për reflektim. Dhe secilit prej atyre individëve që janë mërzitur pikërisht sepse nuk kanë parë forcën e tyre politike që të fitojë zgjedhjet, do t'i jepja vetëm një mesazh që të reflektojnë për veten e vet një herë, të reflektojnë në tërësi se çfarë vërtet kërkojnë. Ndonjëherë Zoti nuk t'i jep atë që do, po t'jep atë që ke nevojë.
Kështu që unë këtë do thosha. Dhe për ne është një formë reflektimi për të parë se vërtet çfarë kërkon shoqëria shqiptare. Edar? Unë kërkoj ndjes për shumën. Unë një diçka po themi vlerësoj shumë ardhes në Gjermani ose dhe eksperiencës për gati tashmë 23 vite shtu në Gjermani. Kur kam qenë student, mbaj mend në ligjëratën e parë, po themi mikpritse në universitet rektori, përpara diku nuk e mbaj mend sa mbante ora, diku 1100 student tha, ne ju mësojmë juve këtu se si të dështoni. Edhe kjo shprehje ka mbetur tek mua domethënë në kokë, sepse ne vim nga një shoqëri në diktaturë, domethënë dështimi është i ndaluar, domethënë dështimi nëse ti do dështoje, do vritesh ose vareshe. Në përgjithësi kjo kulturë dështimi dënohet në Shqipëri ose domethënë në popullin e thjeshtë, domethënë neve vetëm si më thënë i biem tek shpatulla atij që ka sukses. Normalisht jemi të dyzuar ose jemi domethënë fatalist që kur nis diçka asë nuk bëhet, momentin që ka sukses domethënë i biem shpatulla, bravo të qoftë. Kështu që unë do të për çdo shqiptare ose shqiptare bashkombësi brenda apo jashtë Shqipërisë do të thoja që normalisht rruga e suksesit kalon nga dështimi. Kushdo që ndjen një lloj dyzimi ose një lloj dekurajimi si shtash domethënë dhe zhgënjimi për shkak të rezultatit, besoj që dhe kjo është dhe një, po themi, vjen pak edhe nga pra ata që besojnë edhe nga, si më thënë, nga shpalljet, po themi, hynore, që ndodh që ju diçka ta urreni dhe ajo është e mirë për ju dhe ndodh që ju ta dëshironi diçka dhe ajo është sherr ose si më thon e keqe për ju, kështu që në këto kontekst njeriu nuk e din se çfarë është e mirë dhe çfarë është e keqe për të, dhe besoj që siç e thash, nga çdo fillim ka dhe një mbarim, çdo cikël pushteti ka dhe një fund pushteti, kështu që nga ky përqendrimi i pushtetit të një partie, siç thash, e cila i ka të gjithë zezat, po për shumë arsye domethënë arrit të marrë pushtetin sërish ose ta përqendroj pushtetin, besoj që ka të mira të saj sepse njerëzit mund t'i hapen sytë dhe mund të edhe ata që ndoshta kanë pritur domethënë që të ndryshojë diçka, do duhet ata të hedhin hapin e parë dhe secili të hedhi hapin e parë për të ndryshuar së pari siç tha Mariola nga vetvetja, për të reflektuar dhe më pas për të kontribuar në çdo lloj forme në të mirë të vendit dhe në të mirë të përmirësimit të situatës në Shqipëri. Miq të dashur, ju dëgjuat vet, shpresë ka, ajo thjesht është diku brenda tek ju, kështu që le të jetojmë për të luftuar një ditë tjetër. Jola Bledar, shumë faleminderit që biseduat me mua, falenderoj Helen që na agjonoi pak më përpara dhe do ridëgjohemi dhe rishemi ditët në vazhdim. Faleminderit ty për këngulin dhe për ciklin që ke nisur. E lutem. Shihemi. Ciao. Buçim në bu CHI. Bu CHI podcast.